Një farë forme përfaqësuese të shumicës sot në Kongres, nuk ka të drejtë të kandidoj. Gjërat pa imagjinueshme për vende me demokraci të brisht, jo më për Amerikën, para pak ditëve. Dhe ne sot, për çdo gjë themi, e ka thënë Amerika. Ndërkohë kur Amerika është ndarë për gjysmë, dhe gjysma akuzojnë se ai vend po rrëshqet në autokraci. Kandidatet të opozitës i ndalohet, së paku në një shtet, të ketë emrin në fletën e votimit. Pra, opozita zgjedh këtë kandidat dhe ai vend, gjykata vendos se ky kandidat nuk është i përshtatshëm. Jo, jemi një rast tipik të njashëm Shqipëri, Sheba, në të dyja këto vende, keni dy majoranca që kundërshtarin politik e cilësojnë si armik edhe rrezik për patën e tyre. Në Shqipëri, Rama prekohësht e konsideron Breqën si armik, si i vdekur, si non grata, që nuk ka kod penal në Shqipëri, nuk ka kështut, që sot që non grata në Shqipëri së pasë drejtë jetë deputet të ketë ideja politike. Pra, në Shqipëri, Rama e tëptoj Breqën si armik, dhe i po shkon dhe i fund kësaj qështje, ta një armik edhe i minohet. Edhe në Sheba po ashtu, fjalimin të fundit që ka bërë Bideni, e trajton Trumpi si armik i demokratisë, armik i Shebave, armik i pakjes internet, se me ardhën e Trumpit të fuqi sot Bideni, Putini të arrinë deri në Atlantik. Edhe në të dy të vote, ku shefi ekzekutivit, Biden, Rama, trajton kundërshtarin si armik, si për çudi, drejtësia vjet në diapazon. Rasia, po të jo rasi, a ushqen diskursi politik dhe drejtësin, të shpresojmë se në Sheba, kjo është shtet federal. Nuk po e shikon po Vangjeli, po qesh me këtë argument në studio. Po mos qesh me Vangjeli, ne jam deputet, s'ka as kompleks fare.